E, desha të pyesja për për Adrin dhe Ilirianën. I pa dhe? I pa. Gjë rritën, dhe janë moralshëm. E kam në thënë, në gjëja që unë thash, kanë zërë shumë të mirë, artistë shumë të mirë, të ke fundë njërës të regullë, Ilirianën rëzunjara, ty të kam pashu të përmaluar, të jetë të përdotur. E di, po, se më marrën profil të vizim, pas të. Ka. Po që? Edhe... Edhe... Për lojën? Nuk ishte fundi. Ska qënë fundi, kur? Ska qënë fundi për ta? Këfutje, anë ime. Jo, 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 shpirit, e kësha në tjetër vënd. Jo, personalisht e ka mëndu më njerë. Personalisht nuk e ka mëndu më asë njerë. A ta mëndu në ashtë. Edhe, kur ikë, e lirana për. Po? Unë përqa fërë. Edhe, basë shumë kosh, ishte kësho, e sinqertë. E, pashë më shumë më mëndje. Ishte sinqertë. Se ishte këgjallë gjatë. Do me thënë, kur ikë. Më tha, që më bëj, kur i ku më tha, fitoje. Edhe Adrin përqafim. Edhe e di që ishte sinqer përqafim. Pa, kjo të regon. E di... Si të mos ko zjatja e takimi, do se mënyra si si rri... E di që i glëndu, po edhe unë ka... Kjo mund të gënjej, gjua e trupit ja. E di... Edhe... Një puzat të të... Edhe Adrin. Pressure me.